thon Allahu ajetin që e përmendet, por kujto, edhe ti nuk je mbi zotrus ndaj ty. Ti nuk je mbi zotrus ndaj ty. Ti ty takon me me kujto. ذكر لي احد حرس اللي كان حول مكه حول الكعبه هذا قال لي قصه هذه قبل 20 سنه قال في يوم من الايام كنت واقف عند باب الكعبه واذا برجل يبكي يا رب هب لي ولدا يا رب هب لي ولدا يا رب هب لي ولدا para 20 vjetë vot më kallzuni rojtarçi rrugën te dera e çobës. Në ka thonë, ka një njeri, dhe ka po duo, o zët, aman i djonë, o zët, falman i djonë, o zët, falman i djonë. Ka i ka thadhe, me ke duo. Kal, se me të sot, o të bjaht, pasmet të vëfjur. Po të dhe më kamet, në vesh zoni i tina, edhe pomja tina. Kithrat duaj i vëptihali, alo. Sa shumë që e lutë ka Allahon, sa shumë që e lutë ka Allahon. Kal, ba'd 17 or 18 sene. فإذا نفس الرجل واقف في نفس المكان ويقول يا رب خذ هذا الولد يا رب خلصني من هذا الولد يا رب أباني هذا الولد أما سشتات مدد ويتر تتو مدد تتكم نيتي نيري في بو دو تتشعب يا نيتي نيتي أزت مر ما تديان مر ما تديان أزت لارغو ما تديان أنا هتم بيتي قال فجئت له قلت ألست أنت قبل 18 سنة وقفت هذا الموقف وقلت يا رب ارزقني ولدا قال نعم قال لكم كوفن لكم فون نوك يتي شاي شي فانا تكم دي تا قال شتو هذا كلوت الله ما تفالني ديال قال بو والله رزقك ولد والان تدعو على الولد ان ياخذه الله قال الله تخيب تخيب تقبل رزق ديال تاش بلوت الله سبحانه قدرتينا فلا تخطئ مرتين المره الاولى ما قلت يا ربي هب لي ولدا صالحا edhe ti përdo të mos e përsërin, gabimin dyher. Nuk e ke lutë Allah në fillim e thonë, o Zët, aman i djallë të hajri. Aman i djallë të hajri. Në mërë thëni, la të du alej, ëdru lehu. Duaja dy të gabim, thotë, mos e lutë Allah në kundër tina, po lutë Allah në për ta. Kal, fe dheheba, mësara e dru lehu. E pasaj, shkaj përdo dhe fillim e bo dua për ta. Kal, fë sënëti, letë të gjatë bërdeha, وإذا الرجل وولده واقفين نفس الموقف ويدعون الله سبحانه وتعالى. فاصني في يدي بلد نيت المام خانور فقط أي من ديالي نبات تلوس فينا الله مباشر. أنت لا تدعو على ولدك ادعو لولدك. مسلوت الله كل في ميسا فلوت الله بر في ميسا. في بعض الحديث يا أخواني حديث يعني لا تصح لكن معناها بيكون جيد من هذه الحديث تخلقوا بأخلاق الله يعني دعوا صفات الله وأسمائه إيش تكون مؤثرة فيكم يعني إذا الله رحيم تصف بالرحمة إذا الله كريم تصف بالكرم إذا الله جواد تصف بالجواد إذا الله عليم تصف بالعلم إذا الله سبحانه وتعالى رحيم الناس يسبونه ويتأخذون له ولدا وصاحبة ويشركون به ومع ذلك إيش يصبر عليه ويحلم عليه ويرحمهم ولو يؤاخذهم بما فعلوا ما ترك عليها من دم الله اكبر قد سعاديه ذات ين دبطه من فوق كتيمن كان تمير شامل حديثه شيخات بني اخلاق سيكون اخلاق الله لكن فقط بني اخلاق سيله سيله الله سبحانه وتعالى شو كان كتيمن فنسى الله رحيم بني الله رحيم بنو كان رحمه شو قال الله سبحانه وتعالى Moni të turë që të këtë Allah s.w.t. Allah s.w.t. njëzët e shojnë. Njëzët i thojnë, Allah ka djallë. Njëzët shpifin për fejnë e tina. Për kërë në kësaj Allah i jep jetë, i jep ushqim, i furnizën, i jep të natë mirat, për kërë në gjitha këtë mirat. Pra ndaj, njëri përfitoni për istifateve të Allah s.w.t. dhe përfitoni atë. كيف نجمع بين طلب الرزق والزهد؟ كيف نكون مثل أبي بكر الصديق وعمر وعثمان كانوا أغنياء ولكن كان المال يدهم لا في قلوبهم؟
لا شك يا أخواني أن طلب الرزق والسعي فيه واجب، والذي جعل لكم الأرض مذلولا فامشوا في مناكبها كلوا من رزقه وإليه النشور. والإنسان ينبغي أن يطلب السعي طلب الرزق، لأن الرزق لا بد له من أسباب، والتوكل والتعاطي الأسباب مع التوكل عليه على المسبب سبحانه وتعالى، لأن النتائج لله تبارك وتعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله، إيش حق التوكل؟ لرزقكم كما يرزق الطير، الطير غير مكلفة، تغدو خماصة وتروح بطال. الطير الغير مكلفة في طلبها الساعية للرزق أثبت لها ذهابا وأثبت لها إيابا، يعني تعاطت الأسباب، تعاطت الأسباب، فما بالك المكلف لا بد أن يتعاطى الأسباب ويبتعد عن طلب الحرام، لأن ما عند الله لا ينال بمعصية الله تبارك وتعالى، ويرضى بما قسم الله له، ارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. وانظر إلى من دونك الدنيا ولا تنظر إلى من فوقك، لأنك لا تعلم نعمة الله تبارك وتعالى، واعلم أن هذا المال وسيلة لطاعة الله، وأنك ستسأل عنه مرة مرة أين اكتسبته وفي أنفق، كل شيء تسأل عنه مرة إلا المال، من أين اكتسبته وفيما أنفقته. والله تعالى Pyetja vllaznike, qysh me bashku me dhe skërkimit të riskut dhe asketizmit, qysh me arrit atë shkollën e Abubekrit, Omerit, Uthmanit, që ata kanë pas realisht pasuni të madhe, po nuk i ka bërë fitnë e pasuni, nuk i ka dëmtu, e kanë pas në dorë e në zemër. E shehu përgjez, në ashtem një mojnë e vllaznia në pjesë nëse harrejnë a i sen, tha masfari, dhëtë mi marë normal, dhëtë mi marë shkacet për me fitu riskun. E përmeni hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që tregon për shpendët, se si ato agojnë të uritura dhe ngrysin të ngopura. Ta gëdui, marin shkacet për me arrit në shqim, edhe thët, kthehet ngopura në bramit. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thët, si kur t'ju kishim pështet Allahot me mbështetje dëvërtet, ju kishë furnizu Allah në këtë fund, që shri furnizon shpendët. E thot, kjo hadith është argument që duhet me marë shkacet, se këtu në hadith pa, ka orë të gëdu, dhe më honë agën, të një merë shkacet. E thot, kër shkresat që nuk janë ngarkume me urdha, me ndalesa, duhet me marë shkacet, që ka është puna e ju në që jemi të ngarkume, në edhe ma shumë duhet me marë shkacet. Ta i shihë e përmeni që thot, duhet me shkur drejt riskut halal, mjë largu riskut haram, abdin. Edhe të qështja... Mos më da bo për shtypje e përmeni që për shdë gjëro bendite kja metit ka mu pyt vetëm njëherë, kurse për pasurit pytet dyherë, pytet se ka fitu dhe se ka shpenzu. Dan, vetëm i azit që pytet është dyherë, se ki fitu, po edhe se ki shpenzu. Edhe përmeni që do të miksyra ata që ka e në ma poshtë, jo ata që ka e në ma naltë, për me arrit dhe mund që atë shkolla askatizmë të aloha dhe mas më. Ajdan, e hrës dhe anë të kun jedu ka hjerë përja. Më ndau për të shihu për pesu që dora jëtë me konë dora e nalt, të më naja që jetë. Abdurrahman bin Auf, akha rasul, bejnë hua bejnë rëgjullu në njësh, në lë ansar, fa kallu, hadha bejti bëkës mu bejnë u bejnë, hadë zëvgjati, këtar minha zëvgja, anë dhe tëllëkha, u zëvgjë. Pa, për nga mërë Ali Sratu Sram e i ka vlaznu muhajgjirt me nësart. Abdurrahman ibn Aufi, cilë është njën e prej dhe të përgzume e gjendete, ka vlaznu me një nësart. A e nësart e aqë mire ka prisë, sa që ka honë e kam dy gra, përshkurëzaj njënën, ti martë e tjetërën, përshkurëzaj njënën dhe ti e martën e të tani. Dhe gjashtu i kam dy toka njënën për të allotin. Abdurrahman ibn Aufi, ma kabit. Abdurrahman ibn Aufi. لكنه لا يرضى إلا أن تكون يده هي العليا. عبد الرحمن بن عوف سكا برانو كتفيرت. سكا بوس هاد كرناريم بوزيتيفة. سأبسو كون حلال. حلال كا بوس ممارتا.
Unë nuk e ka pranua dhe halalin se ka disht me konë dora e nalt, aja që jetë, jo dora pusht që merë. Fëkala li akhihi në ansar, dilluni ala suk, hatta u tajir, hatta aksebu ajshi bi arak dhebini. Bashkë ati e nësarit që ja ka vonë këtë ofjeti ka thonë drejtëm tek tregu. Ku është tregu? Edhe që aty të bëj tregti edhe të afitaj vetë rrisën. Në afdol ma akele l'abdu min kes vijadit. Pa, është një hadith që masë gjënë më të mirë që e hanë njeri, është atë që vetë ka fitu me durët e ti. Sejidina Ebu Bekër radiallahu anhu, lemna walija l'khilafa, thani jam, dheheve ila suh. فلقيه عمر بن الخطاب قال إلى أين تذهب؟ قال أريد أن أكد على أبنائي فرده وجعلوا له جعلا قابل تفرغه بالخلافة. أبو بكر رضي الله عنه فقال ما سيبا حليفة من هر ديتن الدوت ما سيبا حليفة كاشكم ترق مبنو وكان فان تشوش دي حليفة فدل مبنو ترق كان كم دال فر مبنو مفيتو ريسكن Omer kalle le hu dhe Omer e radelan hu i ka thonë këtheu se ty ta ka një pasurie shtetet mësë dhe me punu nga për tre Allahu ala Zakum lahe Allah shpite Mu që më ka ndru jetë nonë më kalon 5 vjetë edhe më ka rrit njërë, pa në më thonë. Edhe i ka dikon 4 motra, më bi 60 vjetë. A më lijot më adhën dorë. Se dhe në vjekjet gjithmonë, a në shkalej, kështje në ajni mirë. Allah është një. Motra fëmë. Allah është një, tëjtë. L'akh jesë el jekull, në umë hu të ufjet, wa hia ibn 5 sinin. Thëllëti, rabetha hia, jani, اسمها ذبيه زوجة والدي زوجة والدي فيقول يسأل يعني هذا زوجة أبي لها 4 أخوات فوق 60 سنة عمرهن فهل يجوز له أن يصافحهن هل أربعته Atë kanë dhonë gjikë shtu? Ula? Jo, jo, vinë të në hajtë se ty të kena djarë ti e djarë i motë. E khawat, zaujët i l'abë, lejset mu harramat alejtë. Këto nuk janë mahrem për ty. Nuk lejo. Nuk kënë jësëll anë halin, të tëmën alejtë. Pas fokus të ti në që. Këvira më amërë. Ma në dhë, safahët në njësa. Sërijëtën, aduzën, vësëtën, vajtë. Pa. Mendimi i shehut ata që nuk ban nëse janë të tallë diçka. Jo, normal. Ka lëzim për gratë në Evropë, që është janë abden të djeqë me shtrujnë. Se dojnë më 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 të nëfsi, ma aqjuzin, asnanu ha kel akhella. La amanu ala nëfsi, ma aqjuz, asnanu ha njabu, janë i kërgjat me fëmë ha kel khila. Ta, ka lëzim për njënin prej të mahershme, që është ka thonë, nuk e siguraj vejtë asë për një plakë që dhëmë të kanë dojnë të igojnë. Allah bërë që s'te zonë në kërkujse, mashallah. Ose pëtë një, ose për pyjtë. Po dhe, për shë në thashë, s'te zonë në kërkujse. Me ajë që bëshë në zënë rostën. Të na, traditat, kur të navdesin prëndë, kur të përndete, është me mojtë polën 2 ose 3 natë. A është e lejune me shku me po një vlohë kur t'i vdek këtë. Kur t'i vdes dikosh. Kur t'i vdes dikosh. Nam shëha në hëllë lëkhjesë lë jëkullë fi orfina, hua, jani, dhe ma jëmut shaks, jani, jëkimune
كما كأنه تعزية تعزية ثلاثة أيام هكذا عادتنا. فيقول هل يجوز أن نذهب نعزيهم في مثل هذه المناسبات؟ كما قال جرير بن عبد الله رضي الله عنه كنا نعد صنع الطعام والاجتماع من المياه، يعني صنع الطعام الأهل يصنع الطعام للناس ويجتمعوا من المياه، هذه مجالس مياه حقيقة. وثات فرمان أثير جرير بن عبد الله ثات نكون تونك من لغاريت تبيمن pas vdekjes në dokojt të bimin në shqem e kemi lëgarit si vajtim e shë një përrat këtu të bimin si laj vajtimin Azihi hajthu e gjitha unë për shari e për mësgjidi la u dhe hëtë ila vajti khas u azihetu kërëgjit në atë gushtë për thëtë dhe më honë në gushtlaje në për rrug ose ku të atakajsh ose nëse shkaj direkt në shpe s'ka problem në gushtlaje. أما معظم هذه المجالس للأسف عندكم وعندنا كلها ليس فيها ذكر الله تعالى، يجتمعون على الدنيا، يجتمعون على الدخان، يجتمعون على حكايات، يكون يدفنون الميت وهم يتكلمون في شؤون الدنيا. وثات شتوهر تبيمة ألت النا أتيا فألت يو زاكوني شتوبون مثل بر دنيا فلاوسين بر دخان بر سيسانة نفس مفول بر مادة الله وتس بر فديكة. Që është konsideruar më herët si vajtim, të na nuk konsiderohet si vajtim, po është traditë nëse na me gjithat vazhni shehu edhe mendimin e ti, së një ndra një mendjen, mendimi ti është, së mujmë tash me janë zhjetë mendimin dhjusë. Po me ndru mendim, me abo pyti, se me dit me abo pyti. Ja edhe nëse u aje që ndrimi ti, ta shko djetarës e dhe me dit. Më është shto këtë në skë, dhe të në kanë qënë. Tash me sënë më këmë, tash me debatu këtë, në me debatu tash. Ja është të sështë, më dhe më dhe të kashë me shkëmë. Në shëtë orë më danë me dit. Në gjabën, me abo në pyti. يعتبون يزعلون نعم هذا هو حركات إشارات مفتنة نعم بارك الله فيك والذي أقول لكم هم يزعلون لأننا تركنا معصية الله. طب ليش إحنا نخاف من البيان؟ ليش ما نبين لهم؟ ليش ما ننصحهم؟ ليش ما نذكرهم؟ ليش ما نقول إحنا الأقوياء لأنه إحنا الحق معنا؟ إذا سكت أنت وسكت أنا متى يعرف الحق؟ سألوا الإمام أحمد رحمه الله هل نرد على أهل البدع؟ قال إذا سكت أنت وسكت أنا فمتى يعرف الحق؟ إذا أنت بدك تجامل أقربائك وتجامل عشيرتك وتجامل جماعتك متى يعرف الحق؟ للأسف الحق ضعيف بضعف أتباعه والباطل قوي بقوة أتباعه. بارك الله فيكم يا إخواني، أنت مسلم ترفع رأسك بطاعة الله والرسول، يزعل اللي يزعل ويغضب اللي يغضب ويرضى اللي بيرضى. إذا أنت أسخطت الناس في رضا الله، الله بيرضيهم عنك غصب عنهم. نعم. الله بركتنا. شيخ وثاثة që e kuptaj, në disë patë nevojmë janë për këthy, tha me lvizjet e tyne edhe e kuptova se qka e në të thonë, tha e përdojnë me thonë që në qofë se na nuk shkojmë në ato në ngushtlime, në tubimet e ngushtlime, tha njerës të hidrohen edhe në largohen. Shehu tha, për qëfar arsye, tha ti frigohesh, tha, pse ti nuk bësh këshiltar, mi u skjeru njerës dhe për qëfar arsye nuk shkanë. Për qëfar arsye nuk shkan? A për qëfar arsye, fa, se se t'hidhron ata, po e len t'i faktikisht, po e len t'i faktikisht, knatësina Allah, të zëgjel, për me ndje knatësine njerëzve, për qëfar arsye t'i, e vendos vetën, dhe më thonë, dhe pruarit me haram,
për mi kënos njerëzit. Tha shehu një fjallë, tha që dëpsohet apo zbehet haku kur dëpsohen pasus të ti. Haku është i dëpë në ditë sotit se pasus të haku t'jen dëpë. Shprejnë dëpsi. Dhe batile e kota është e fortë sëllë, sepse njerëzit e të kotës se shfaqin njërë të hapur me krenarit të kotën e tyre. Edhe në të fortë. E thëtë, në qovë se ti e ndjek knasina Allahu subhanu wa ta'ala, Allahu subhanu wa ta'ala e bënd që njerëzit mu kanë të knaqur me ty, edhe pse nuk jenë në shtatë rrugës tonë. Në qovë se ti e ki përsunim me knaqë Allahu, edhe se mërë parasysh në qovë se nuk knaqën njerëzit, Allahu azogjeli detyrant njerëzit mu kanë të knaqur me ty. شيخنا هل ترى من المناسب والحكمة مثلا الواحد إذا لم يحضر يعني بيت العزاء وبعد ذلك يزور الشخص في منزله ويبين له أنا ما حضرت بيت العزاء لأن هذا منكر في ديننا؟ مرة قصة هذه موجودة ورسالة الشيخ ابن عثيمين رحمه الله موجودة. صار عزاء عند صديق للشيخ ابن عثيمين رحمه الله تبارك وتعالى، فما ذهب الشيخ وكأن صاحبه عتب عليه، فأرسل له رسالة بين له فيها هذه الأشياء، أحكام العزاء. بين له موجودة، اكتب كيف يعتذر الشيخ ابن عثيمين عن مجلس عزاء. سبحان الله. قال زاره في بيته ونصحه وقدم له العزاء، يعني طيب. Në qoftë se njeriu për shkak nuk shkon në atë vend i cili është caktuar për ngushëllim, nuk prezentohet aty. Unë e pyta shehin, thash tash, a është prej urtësisë nuk shkon aty, po shkon e viziton personin shtëpi masani. Veçantërisht ai thotë, unë nuk u marr për çat arsye në atë vend, se fetarisht nuk është edhe ja sqaron. Edhe me një anë e mbyll derën e shejtanit që mos më largu personi, edhe në njëtën anë edhe sqaron, thotë nuk ka gjatë keq, është e mirë kjo. E përmeni rastin e Shemra Theiminit, thotë ka pas rast vdekje të një afër, të një shok, një mik i tij, shok i tij, edhe nuk ka shku shejtu. Mi ngushllu në atë vend i cili është caktu për ngushëllim. Edhe pastaj shehu çka ka bën, ka shkruajt, ja ka shkruajt një mesazh me në cilën i ka përmend rregullat e ngushëllimit. Qysh ngushëllohet në Islam, sen edhe ka shkuar ka vizitu te shtëpia sen edhe ja ka dedikuar çat shkresë. Fatë që përmendet si ngjarje me Shemra Themin rahimullah, kështu që sa është e keq që mos ai më shku me vizitu personin edhe më jashtë qarru. Hoç Allahu na permision gjendjen se na bën po folim të fol në raport me tjetë mos më shku me vizitu për shkak të bimit, po kur Allahu vën as provon me mentor familjes na vet ti çelun ton. Çka tani kur ti çel prova që kur të qelë të ponën, mon të ponën, e vinë të vizitojnë tonë, kurse ti nuk shkojnë e vizitojnë, që kjo për dohën të tëtëne, që kjo për delë të tëtëne. Ideja me nejt aty me hongër buke që ty, nuk është ideja është me shefi, është me të tardhë, jetë ku e lë akhen al ibtila, yani haqiqatan huwa laysa ma al akharin wa yani walakin ma al aqriba, mathalan law yatawaffa al walid aw shakhs min al aqriba wal aila bi akmaliha tuqimu al aza fi makan makhsus, yani thalath ayam al ana adatan, yani urfan indana akthar al manatiq hakadha, wa anta lam tahdhur, yani wal ajanib wal nas al akharin yahdhurun ويقومون بجنب العائلة. يقول هذا في مثل هذا الحال يعني يكون يعني يسبب مشاكل وفتن يعني في العسرة وفي العلاقات. عدم ذهابنا إلى
عزه اذهب الى بيته وعزه واشرح له وبين له هو مسلم ذكره بالله والله اذا بده يغضب من حكم شرعي النبي يحسن الله سبحانه وتعالى يتولى المهم انك ترضى بالله سبحانه وتعالى قلوب العباد يا اخواني بيد الله Onun yanı hoş. Çok. فمن يريد أن يأتي بذهب وحده ليعزني في بيتنا أهلا وسهلا أما مكان مخصص فليس لدينا ولا نخصص ذلك اتباع للسنة هذا رقم الناس ما حكوا له شيء إحنا لو نجهر بالسنة وبنتحمل الأذى نتحمل الأذى ونصبر عليهم تعلموا لو سوى هذا ثلاثة أربع من الدعاة مثل هذا لا تعود الناس بس هلا هذا الذي يحصل مرات يقولون العزاء في المقبرة يعني خلاص ما أدري عندكم صار شيء ولا لسه انتشرت وخفت يعني العزاء في المقبرة نفسها شيخو شيخو فاب بارا صاد فاب pamor parasysh ende sa është na nuk e bojmë më drejtë se jemi bindur që Allah nuk është i kënaqur më drejtë edhe njeriu të çndron besnik urdhëvet Allah subhanahu wa taala edhe vepron ashtu si si mbas bindjes ti nuk e ndjek knasinë e njerëz ana përmendë hoxha sa rasin e një thjetë që cilët i ka vdekë bab gjyshi, apo gjyshi, edhe në atë rast kërë e kanë vërros, ju ka, ju është drejtu njështë, ju ka thonë, na nuk kem vend cilin presun për të pomen, nuk kem të pomen. Ai cili në ngushlan këtu, apo dënë me ardhme, na vizitu, na viziton, dherën që e le ka, po vend i hapun për të pomen, për shno shkri nuk ka. Unë jë kom prezent. Caktun. Shepë, po thëtë, cak Ja, nuk ka, nuk hesh, asë cakum, asë suprej kërkush, shefo ja përmeni, shefo besot ja përmeni, shefo, ka më konë me vepru kështu davet gjit, 2-3 kohëtër davet gjit, shpërndat kjo edhe janë ndryshën, kur ma shumë se në qëtëko, se në qëtëko njerës jenë ljohë. Shqiptar shumë të rënë në sanë, dhe ato e në letësim. Në qëtë letësimit sa, këtë letësim. Në botë e spi tërma, se e shvështërsi. Se veç forë të ndonë, nësë pëtaj njerës. Unë në parimit si pas sunetit, ka pas rase i kina varoz disa, dhe me tonë 5-6 persona me sunet. Ushtre dhe Mitrovici. Së kina këmu heq. Kena thalë, du që kjo është tradit, kena mojtë një gjerati, kena këshiru për vdekjen e kështu edhe i nga shpërdo. Kjo konsepet shumë njerës, masa ne i kanë lonë vasjet, edhe që sërë selefi heq, heq në namaz falës, mum ka pëlqy shumë që kështë ka bua i hoxha. Unë jëmë konë aty, aj qetri ka thonë, që ku prezent aj, unë e vasjet, ka thonë, ja ka një djali, pjallu gjemë dhe tash, dhe të di edhe ti që mune me më varosë qush ti e varosë filoni. Njone prej ty një është një doj idealis babës ten. Djali dojës ti, është maj ma se baba 5 vjetë, më tonë 80, ato është vasjetja ka në kur ka prezentu që atë varem, ka thonë, unë e po du më vërosë qështu. Fitreja. Saj, Allah shkëllishtë. Vazhdojnë, inshallah, atje të pishet. Të pishet, a i kem pishet.